ndoshta Ketiri nuk flet, prandaj kisha. Se di, është një gjë që ti nuk e pret fare. Shijoje Claudia Hila dhe merr gjithë kënaqësinë që meriton, se je një grua model. Mama, kjo është një video surprizë për ty nga unë dhe babo. Për ty, Claudia, jo për nejtë. Vetëm për ty. Kjo është për të thënë se sa të duam, me sa fat jemi dhe shishu që të kemi të pasim mbi jetën. Sikur se ka dhe Kiki që unë jam babi me një në botë. Ashtë. Claudia jë një nën model, një bashkëshorte model, një anvise mrekullueshme, të duam shumë, me zotë kemi. Dhe çfarë kemi sot për drekë? Sot për drekë kemi të presim mami sa të vinë nga puna. Sot për drekë kemi mami. Mami, të putin fort dhe suksese. Realisht. Sot për drekë kemi mami, në? Mami. Ishte... Dhe të nështera e parë që Adi letë. Shtu që... Përveç se të falenderoj shumë që ke arritur, domethënë që edhe Adi dhe Kedini, të dy janë të pamundur për të sjellë në ekran, mendoj që Adi ndoshta ta kishte pak borxh tek emisioni i dashurisë dhe tha të paktën po ja kthej mirës këtu. Jo, e kishte të gjithën për ty, absolutisht. Dhe ishte ndoshta në momentin më të bukur atyre kur ti se prisje. Sepse kështu është Adi, i surprizave kur nuk i pret. Adi nuk del kur dhe prandaj në një ndër gjërat që kam qejf tek Adi është pikërisht kjo gjë, që kur nuk e pret, del dhe mënyra se si e përballon është prapë tek humori. E bukur shumë. Po folim të falenderoj. Atë seriozisht, gjëra realisht vlerat të tua që ti na i tregove vetë gjatë gjithë kohës që folëm në program, kështu që un jam shumë falendëruese Ad Hila që përveç dashurisë që ja shpreh publikisht gruas tënde dhe që ne të gjithë e dim, ne të gjithë që të njohim, na bëre një ekskluzivitet edhe për programin. Faleminderit nga zemra. E paç Claudion dhe të pas sa malet. E të gjithë pak paç në familje tona. Dhe na vinë dhe lulet, kemi dhe lulet. Na i sjell Berolda. Shumë faleminderit. Lulet për mami Claudion. Shumë faleminderit. Lulet për Claudion e dashur. E jani të bëjmë vëzën bashkë.